Okay. Trener Shqipëria për ball Spanjës fillimisht para se ti shohim informacionet zyrtare dhe ti diskutojmë ato. Shqipëria për ball Spanjës me idenë vetëm për me fitu ndeshin. Edhe të gjithë na që kemi bisedu tonë këto ditë, kur na kilon ka pak për politikos në leshe ka pak në sport, kemi thonë që të gjithë i madhe i vogël jemi për shpresën që me kalu na Spanjën me bu hapin vendimtar. A du tjetë ashtu apo jo, në varet për këtune djemve që mrena në fush, edhe prej sistemi që shë kanë zgjedhë trenerat për me lujtë. Sepse, pa morë parasysh që Spanjët lujnë, kushtimisht që shë kanë qujtë ata ekipi, dy të të janë të gjithë lojtarë standart që lujnë edhe në përkupat Evropës me klube të në e tjera, edhe pa. Nuk mujnë më logaritë që të tilë. Mirë po, dëshira për me kjarcu këtë punë ma shumë, sepse në opinion po mbretën dë njëre ideja që kur për bën një analizë reale, po menoj njerë që je pesimist, edhe nuk po dënë me fitu Shqipnia, jo, së është e vërtit. Është analizat që në na e bojmë në basë të fakteve që i kemi, rethonave që i dhime tjera, mirë po dëshira gjithësësit të gjithë prej neve është për me fitu. Por, realisht duhet me i po gjanat pak ma ndryshe. Kështu që dëshiren së mundet me na marë kërkush, shpresën së mundet me na marë kërkush, edhe duhet me po se si do të rjedhin gjanat në fush. Okej, me kemë sajnë shonë sa të Shqipërisë.